Dikur në pikturi flinte e zemra, prandaj edhe zgjodhi ta studioj artin, ku e gjeti vetën, e sot talenti i tij po lë gjurmë dhe jashtë kufive kosovar. Është kjo Faton Aliu nga qyteti i Podujevës, artist dhe profesor i artit në një nga shkollat e qytetit të lindjes. Realisht, hapat e parë i ka vrejt agja e mbislimi, që tashmë nuk jeton, e ka qenë akademik i pikturës, edhe pasaj me ushtim me të, dhe pasaj në përshkoll, më sëndonësit e artit figurativ, edhe kështu si më ndalë asë njerë, pas tani për gara ndryshme, ku realisht jem shpërbly, pasaj ka qenë edhe më teve dhe ma i madhej, si në zasë në të farkuhe, edhe tashë të uti janë bashkëdhe me sipër. Profesori tashë disa viti e tonë mesin e shumë pikturavë, të cilat edhe janë të jetë veçanta. Tu, në vend ku jemi tashë, realisht tu është e mbaj dhe kursin e artit figurativ, por një kosështë her pasire pikturaj edhe vetë, jo regulleshtë. I kumë zhjetë disa prej cikleve të punime, kam këtu për punime edhe të që janë me porosi, përshan kjo është një fshati i zhjitis të në komunë Podujevës, realisht kjo pjesa këtu s'ka heq, as zhë heq s'ka. Mjë pa e që ka porosin, ka të regu kështu figurativisht se qëtu ka pas kështu, këtu ka qenë një objekt, këtu ka qenë kjo, pasajnë më ka dosh me improvizu dhe më arë shumë përfundimi. Donë kjo është e përfundu, me ta shumë detaj vjenë dhe që merë. Kjo pjesë a këtu mra pa është surale, një kohë të gjatë këmë përnu surrealizmën, shumë këmë përnu surrealizmën. Donë e këmë pas kështu ma në zemre, kam dhe sëtë surrealizmin. Mi po këmë dash pak me hollumtu se kështu jam një farë avanturisti në pikturë, në stilet pikturës, nuk du me najtë vetëm një drejtën të caktu. Këtu realisht është pikturë e fundës surreale, kur në këmë kalu në stilin që është ashtë impresionizm që jemi të ashtu me disa pripunime. Kove të fundë ashtë më të përnu pejzajë impresive, frimzimin e marë kam dëshirë shumë me dalë në për natyrë, kryesisht të ngjyra të fshatrave të Podujevës. Do në pak këtu pi bjenë se lokalisë, mirë po i ka pamit shumë bukra. Pikturat e ti kanë qëtitur gjithë botën, e disa nga to ndodhën e muret e qeveritarve të këtyre vendev. Ekspozita kolektive kom pas në për vene të ndryshme të Evropës e të botës, kom pas shumë në Britanitë Madhe, vlen me përmer një piktur, sa e shumë në vizitat jetë 2006, një muj kemi qenë pjesë e ekspozitave, aty për aty e bërë një piktur shumë impresive dhe është shqitë, është sa të gjindën në zyrën e Eden Project në Cornwall. Eden Project është një nga venet më të vizitu në Britanitë Madhe. Në për mu ka qenë edhe është në derë që ajo të gjindën në zyrën e tyre. Po, ishte pas i ka blenë një shtajni, a ishte merë me politikat e zhvillimit evropian, ta është pensionist, a me shumë knasi i ka blenë. Ekspozita që la gjurëm të thela të kartisti në shtajo e fundit, e cila qëndronën dhe hapur në shtetin Gjerman. Besoj që tash rrugtimi jam veç ka fillur në Gjermani, tash të një avë e kumë apë ekspozitën personal atje, vendi ku është një hotel ku është e përfshim me galerin e hotelit, hotelit gjithë në Helling House, ishtë në qytet, atje ata ma kam bu mëftese, një shok i imi, që e kam shok me shumë të mirë, Ramon Islami, a i ka bu minjakzimin e komunës Podujevës me qytetën në Vetëbirë të Gjermanisë, edhe në kuadrë sojnë atë kanarë dhe kam vizitu artistat ndryshën në për Kosovë. Kanarë dhe të onë, kam pa përnimet, pasaj Ramoni në koordinim me ata, ja ka dërgu përnimet e mija, edhe i ka pëlqy përnimet të një artistat atje, edhe ma kanë dërgu ftesa. Për ti ekspozuar pikturat në atë galeri, artistet nga mbar bota pagua një shumë të caktuar monetare, mirë po Fatonit i është bërë ftesa si një artist i daluar. Në atë galeri ku e ceka që kam ekspozitën, artistat realisht paguin për ditë, për çdo ditë paguin, sa do që ditë që mendoj me lonat e ekspozitën. Mirë po, unë në fakt nuk e kam kështu me pagis. Ata ma kam buftes në kesh penzimet, i kom pas të heqër prej tyre. Vetëm që atë punë e transportit më ka dosh me bartë. Pak u kom pas problem të punë e transportit me bartë, se 32 pikture e kam të vendosur atje. Gjysë ma gatëve që janë shku, janë shqitë, që realisht na punoj na se është ndërë nëse dikush të vlerësën punën. Dhe është ndërë kër e vlerësën dikush si kur disa prej figurave kyqatje në Gjermani, ku kanore kam vizitu dhe kam vlerë të punimit. Si një artist nga një vend i ri si Kosova,
për fatonin ishte ndjen të jetë veçant i gjithë kjo rukëtim. Vendosin e punime kreti kam bëhat atje. Unë kam shku vetëm në hapje, s'ka pas hapje solimë. Se realisht tash edhe këtu të një nuk po ka hapje solimëne, hapje të pojene spontane. Pas taj kush po të dëshëran me marrë informat për pikturën sa këtu, me po komunikar nëse pizodën me autorin. Aty nuk ka pas hapje solimëne. Kur kam shku, vendi ishte i mirë, do më sigurisht që ajo është super luksas. Është super luksas kjo, po flasë për hotelin. Edhe vi njerë të pasur në atë pjesë, sepse për atë arsye edhe ka pas mësi edhe më ushqitë, sepse ka pas edhe njerë që nuk jetë politikët, po edhe njerës të rëndëm, po i ka përqy në gjyra, sepse më mundurëne, edhe me rujtë koloritën edhe artistikën, po edhe me qanë kështë të këndshme, do në i mundurën që tre këndshme punu. Jo vetëm të artistikja, po me qanë të këndshme, të kapshme. Suksesi Faton Aliut, pa dyshim që do të vazhdoj të hapë edhe shumë dyër tjera.